From the center of Tirana to listeners across Albania and the world, the morning show with Blindi and the team, each morning from 7 till 10 on Radio Club FM 100.4. Mirëmëngjesit që të gjithëve, mirë se keni ardhur në klubin e mëngjesit në valët e Club FM në 104 edhe në ekranin e Club TV-s. Ora është tani 9:05 minuta, unë dua që të mirëpresë në studio Klodeta Buzin, mirë se ke ardhur. Mirë se ju gjeta, mirë dita. Ju jeni nga mesi aktivitetit e di që ke lënë diçka për gjysmë atje që do ta vazhdosh në pak minuta, kështu që nuk do të mbajmë gjatë, por më trego pak pjesëmarrjen tuaj në këtë ditën pa makina. Çfarë bëni juve sot? Ne jemi duke i shtuar muzikë të gjithë këtij aktiviteti. Është shumë bukur, në mëngjes isha vetëm e nisa duke lozur piano, të shikojë të gjithë njerëzit fillonin ecnin, fillon të muzika, qetësoheshin. Ne shkonin në punë me muzikë të lezetshme. Ti që po mundohesh të ndryshoje ritmin në hapat e tyre me muzikën. Ndryshon e gjithë sjelljen. Çfarë po luaje sot mëngjes? Kisha Chopin, pastaj kisha jazz, pastaj fillova duke lozur me njerëzit, domethënë shikoja diçka që ishte utuar, shikoja nga mbrapa, shikoja që reagonte. Bukur. Përveç kësaj, çfarë është atje? Janë shumë muzikantë që po vinë. Ka dhe muzikantë që kalojnë dhe marrin instrumentat, luajnë, bëjnë jam. Ka 2-3 skena, është bateria, janë kitarat, është edhe piano. Dhe më pas në bazite do janë edhe grupet e rockut. Okej, okay, edhe grupet e rockut. Kështu që muzika do të ketë të zhanreve të ndryshme, po themi edhe për të gjithë. Ideja është që të ketë muzikë edhe të jetë e aksesueshme. Ku jeni vendosur ju? Ne jemi tek Lulishtja e Sheshit Skënderbej, midis bankës edhe Muzeut Kombëtar Historik Kombëtar. Tek okej. Okay. Po, tek pyllni vogël, po. Tek pyllni vogël. Është nga mendja, po shumë mirë. Shumë mirë, domethënë njerëz po ndalojnë. Tani është plot aty, po më thoshë ka fëmijë, kanë shkollë. Ka shumë fëmijë, janë me biçikleta, ka fëmijë që kalojnë, ka domethënë para orës 8 që njerëz që po shkonin në punë edhe po bra, kur ka makina nuk është kaq rrëmuj. Jo, mua më pëlqeu, unë bile se postova te Facebooku i akademisë që tani që po jepja biçikletës, kam bërë 2 herë aksidente në Tiranë nga trafiku. Dhe tani që po jepja biçikletës dhe nuk kisha frikë, unë kujtoja kënga For Once in My Life I Got Someone to Love Me. Dhe shumë e bukur. Ti jetë këtu me biçikletë? Po mora një të ekovoli, sëse imi e muqa goma. Okej, okay. Që është e gjitha, dhe më dhe në kjo është atmosfera për jashtë, në rrugë. Të njerëzve që ecin në biçikleta, mungesë e frikës zakonshme nga motorët. Ka dhe kalamaj nga ta që japin bicikletës ashtu si që japin. Ashtu si që japin. Ashtu si që din ata vetë. Si të e të këtyre. E dini vetë ju. Nga ta që nuk pitbullshe. Të pambindurit. Nga ta që duhet bëjmë mësuesën, zërin e mësuesës direkt. Po, gjë tjetër, nga akademia, student ndoshta që marrin pjesë për të luajtur instrumentist. Po, ka student, bile zonë i thash nxëzve të mi personal, që e janë se do bëjmë pak mësim aty. Kam qef që ta provojnë që të heqin pak emocionet, po dhe një gjë tjetër që neve kemi, është iniciativë që e bëjmë të akademia, është dhuroj një libër, merë një libër. A po, ishte sot tek parkurinia, kam përshqipen, apo? Jo, aty, ku jeni ju? Ne kemi vënë pak nga libra, domethënë, për të sensibilizuar njerëzit. Unë sidomos dua njerëz të cilët e kanë mbaruar shkollën, duan të dhurojnë libra që ne t'ia dhurojmë të tjerëve, ti ndryshojnë edhe ka dhe libra aty. Do thotë që ti mund të sjellësh një libër, e lë dhe merr një libër tjetër. Ka dhe revista. Shkëmbesh. Që mund të shkëmbesh, po. Okay, edhe mund të sjellësh dhe ti lësh për të tjerët që duan ti marrë, mund të sjellësh 5, marrësh 2. Po, sill 5 merr 2. Ose sill 5 edhe mund mos marrësh asnjë, jo. Po, ka njerëz, një grua kaloi që parë dhe tha, "O, ta se dia tha, kam gjithë ato libra tha që do duhet t'i jepja." Gabita. Pse mund dalësh ti? Bukinistët mund të kontribuojnë. Unë jap kopjen e tretë, po. Klodeta, unë dua të të falenderoj, punë të mbarë sot nga Akademia Hollywood. Në pjesëmarrje në ditën pa makina. Për ta kthyer këtë jo vetëm në një, okay, ditë pa makina, se u tha aty, por edhe në një fest qyteti me njerëz për jashtë. Po, unë doja shumë të paktën shoferët, janë vetë shofere, sensibilizoheshin të hapnin pak rrugët me makina, do kisha shumë, un kam frikë të ecë me biçikletë. Kështu që do doja shumë që të kishim pak mundësi sensibilizim për më të ndërgjegjësuar ndaj biçikletës, domethënë. Çfarë të ndodh ti me që e hape këto? Çfarë të ndodh ti që të trëm më shumë? Unë kam bërë veprimet në po çfarë ndodh konkretisht? Ndodh për shembull aksidentin e dytë që un kam bërë, ishte një grua që u fut me të kuqe
dhe paralelisht në të njëjtin moment vjen një makinë tjetër kundra vajtja. Mhm. Dhe unë isha ajo e mesit. Ti ishe, okay. Njeriu me bicikletë. Po. Ai që goditet. Po, kështu që pak kujdes, është shikoni pasqyrat, shikoni gjithmonë kontrolloni pasqyrat, si për ne dhe si për motorrat. Gjithmonë kontrolloni pasqyrat. Gjithë tjetër që vëre për shembull është që kur i parakalojnë njerëzit që janë me bicikletë, nuk u japin distancë, i parakalojnë shumë ngushtë. Domethënë, në fakt, sipas rregullave, me ç'po lexoja un, kur ti kalon një ciklist, duhet të japësh paq distancë as i jep një makine kur e parakalon. Domethënë të hapësh krahun mirë për atë njeriu atje që është me bicikletë. Jo ti vish këtu ngjitur ta shtysh pothuajse. Unë jam shumë ciklista që kanë në mendjen e tyre atë momentin kur hapet dera e makinës. Mm. Po. Po nëse ne ndërkasim për gjyra nuk është se ka muzik. Ishte një qip që po martohej. A do vini sot atje? I, po martohej që në lash nuk i... Nuk i pa martuar. Po, jo. Nuk i lash pa martuar. Kishte yoga që në mëngjes. Dhe ishen shumë njerëz. Edhe vazhdon muzika. Neve u kombinuam shumë mirë se ishte qetësi. Duke qenë që s'kishte makina, s'kishim filluar bërit. Kombinua shumë mirë muzika me jogën atje. Më than ata që u knaqën se... Ne nuk shiknim gjë. Ne kuptoj. Kështu që... Këta që martohen ditë martë, kam visë mua. Shiko... është martesë e veçantë këtë herë. Sigurisht, sigurisht, sigurisht. Martesë është... Te ke fundi, shumë si ka dita. Shiko se është e mërkur, një apo një, kush e di. është dikur e mërkur. Po, është e hënë në Los Angeles, po, ishte. Po, është drejt, është drejt. Mirë, shumë faleminderit. Dita pa makina, miqdashur, Klodeta Buzi, njëra nga pjesë marset edhe... animatorët po e quajmë kështu të ditës atje bashkë me muzikën. Faleminderit edhe për Chopinin, në qira fjalë. Faleminderit. Kthehemi pas pak tani është Pink me Fun House në klubin e mëngjesit 9:12 minuta. Ju përshëndesim.